prime vente. Votën do t'atej për hirte bukurist ole. Ti me vente uaj. Ne vëna si shkrifojnë penkisa, shkrifojnë. Po gjithse po ndodhet shumë zyrtarisht para dy vite, thash jam të hongër gafore kësi forxhon është detet, në fund të gjitha thash pashtetin të hongër. Ishte këta kim si kur në ndër, jam tis me paske pasina. Nuk më ka ndryshu kur as marka, pas franga e as euro, e as dolari. Se ka feja sva. Me blerjet e vitit tri zakonisht e blejmë edhe një peshore. Ajo sallata e një shteti që s'pëtu mi afer me anemnit. A është patate ftoft me majonez, ruska, prita që gani api andro nemni. Unë është e rëmnit se hahit. O e piva me karar, o s'ke frikë se bëj salat. Mas dëndejt me fluturimet e 4 në gjesit, anej. Pjesa ma e madhe familjes jenë të shku, kometë dhone me vendosë qa po bëj. Është mirë na t'ja bëjmë një thirje kështu diasporës tonë të letë përgaditën. Jeta të kjo apo vina apo shkoni? Kosova të jep një përmbushje shpirtrore që nuk të jep pas një vend tjetër. Gjetani në dashuris, aman e jaman, jo t'i gosë se vogën mos e prish. E zi pullën, e pjekje pullën, e pjekje së gjukin mishën. Kështu për sa veta ke bo... 1, 2, 3, 4, 5. O me na met viti i ri, me festu në cufën, për me hongër t'i qka ke na met unës. Ai, nuk e mban vish një gotë, besti ku këse me 4 gota. Ramush Haradinajt. A më shumë i shkon zëri në politik, a në muzik? Tom drejtër, në muzik nuk i shkon heq.